Prej moshës 10 vjeçare ka pësuar paralizë të pjesëshme. Sot, 47 vjeç, Artur Kane, babai i dy fëmijëve, ka të vështirë t'u asigurojë jetesën për shkak të paaftësisë për të punuar. Me bashkëshorten me aftësi ndryshe, Martinën dhe dy vajzat e mitura 3 dhe 5 vjeçe, jetojnë në një banesë gjysmë të rënuar në lagjen 15 tetori të Fierit. Në kempi marrin 15.000 lek në muaj, me të cilat nuk arrin të plotësojnë as kushtet më minimale të jetesës dy vajzave, të cilat sajojnë lodrat improvizuara. Marë përkaje 57.000 lek në kempi, jam në kemp edhe me i sëmundje të rend. Po me 150.000 lek që marrin në të dy bure grua, nuk dalin do të muajt. Jemi shumë në gjendje të vështirë. Shumë keqe shtym se nuk dalin për se fëmijët duan edhe nuk ja më shumë pa lek se me lek. Në banesën një katëshe, qatja e dëmtuar rrezikon të shembet nga çasti në çast, por kryefamiliari thot se nuk siguron do të hollat për ta sistemuar. Familja Kane kërkon ndihmë nga Bashkia e Fierit për të rikonstruktuar banesën e vjetër.